Mirëmbrëma dhe mirë se vini në magazinën informative 21 Live News për ndjekur zhvillimet kryesore të ditës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë i dha sot mbështetje autoriteteve të Kosovës në vendimin për ndalimin e trenit serb që të hynë në territorin e Kosovës. Përmes një deklarate, ambasada amerikane thot se Kosova është një shtet sovran i pavarur dhe ne respektojmë të drejtën e Kosovës që ta kontrolloj se kush dhe çka kalon në kufit e saj. Jemi të lumtur që nuk pati konfrontime në kufi, por askush nuk përfiton nga nacionalizmi, thuhet në deklaratë. Në të njëjtën kohë, ambasada amerikane u bën thirrje palëve që të shmangin konfrontimet dhe retorikën e rrezikshme, si dhe të angazhohen në dialog si rruga e vetme për përmirësimin e marrëdhënieve mes dy shteteve. Për vazhdimin e dialogut mes Kosovës e Serbisë, gjatë ditës u deklarua edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, gjatë një takimi me ish përfaqësuesën speciale të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Catherine Ashton. Mustafa tha se pavarësisht nga provokimet serbe, Kosova po e dëshmon se është model i përkushtimit për dialog. Baronesha Ashton u prit edhe nga presidenti Hashim Thaçi. Serbia me trena ilegal, mure e fletareste, po nxit luftë dhe ndarje, por Kosova do t'i përgjigjet me paqe dhe unitet, tha presidenti vendit Hashim Thaçi. Synimi Serbisë për ndarjet Kosovës nuk do të realizohet, por ne do t'jemi sinqer dhe çdo pretendimi tillë do t'i përgjigjemi në mënyrë të koordinuar me bashkësinë ndërkombëtare. Prandaj është koha e unitetit politik. Në Kosovë është koha unitetit të gjitha institucionet dhe prëmë si tërsi, por dhe unitetit politik. Gjithçka që qëtë drejtë forcimit unitetit politik qytetar dhe forcimit të shtetit, natyrisht unë mbështes dhe i ftoj të gjithë. Pavarësisht tensioneve që po shkakton Serbia, presidenti Thaçi tha se dialogu me Serbinë duhet të vazhdoj. Për dhënjën e kontributit në dialog, presidenti Thaçi dekoroi me medaljen presidenciale ish udhëheqëse në këtij procesi, Catherine Ashton. E di që ka qenë punë e mundëshme, por pikërisht vendosmëria juaj, durimi juaj dhe vizioni juaj bëri që ne të arrijmë marrëveshje dhe të fillojmë komunikimet sa më normale me dy vendeve që kanë qenë të armiqësuara, me fillim të ndërtuar paqe, bashkëpunim dhe fëmijësi të mirë drejt një pajtimi. Të them me përgjegjësi të lartë se ai vizion do të ngatë një vizion evropian në rajonin tonë, pavarësisht tensioneve të përkohshme që mund të krijojnë dhe artificiale. E armia e Kosovës dhe të Ballkanit Perëndimor është një armë euroatlantike që jemi pjesë e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Dialogu nuk ka alternativë. Ndërsa ish përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Catherine Ashton, duke mos dashur të i komentoj provokimet e fundit të Serbisë, tha se dialogu Kosovë-Serbi duhet të vazhdoj. Ashton vlerësoi lartë medaljen presidenciale. I thank you so much for this. Recognition of what was a small part. Faleminderit për këtë vlerësim që është një pjesë e vogël e një procesi të jashtëzakonshëm. Kudo në botë, kudo që shkoj, njerëzit më pyesin për dialogun dhe unë vlerësoj guximin dhe përkushtimin e treguar nga ana juaj e posaçërisht tani që ndodhem këtu në Prishtinë. Uroj çdo të mirë për ju, palën tjetër dhe pasuesve të mi në Bruksel për të ardhmen e dialogut. Do ta kujtoj këtë moment për gjithmonë. Gjatë ditës, ish përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Catherine Ashton, u prit edhe nga kryeministri Isa Mustafa. Zyra e kryeministrit kumtoi se kryeministri Mustafa ka shprehur mirënjohjen e qeverisë dhe të qytetarëve për kontributin që baronesha Ashton ka dhënë për Kosovën gjatë mandatit të saj, si përfaqësuese e lartë e Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi. Republika e Kosovës është e vendosur për fëqinësi të mirë me të gjitha shtetet në rajon. Përkundër zvaritjeve dhe provokimeve të shkaktuara nga pala serbe, Kosova edhe gjatë procesit të dialogut në Bruksel, po dëshmon se është model rajonal dhe më gjerë i përkushtimit për dialog, për paqe dhe stabilitet. Ish përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Catherine Ashton, edhe gjatë takimit me kryeministrin Mustafa vlerësoi se dialogu me Serbinë nuk duhet të ndërpritet. Ashton po qëndron në vizitë disa ditore në Kosovë me ftesë të presidentit Hashim Thaçi.
Për procesin e dialogut me Serbinë dhe për provokimin e fundit të këtij shteti ndaj Kosovës, ka folur edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli në konferencën e Vjenës. Veseli deklaroi se veprimet e fundit të Serbisë i bëjnë dëm vetëm shtetit serb. Ndjekim një pjesë të shkëputur nga fjalimi i kryeparlamentarit Veseli. Provokimet e fundit të Serbisë, si aktualizimi i fletaresteve të kohës së Miloševićit për ish pjestare të UÇK-s, përpjekjet për të ndërtuar muren darse në veriun e Mitrovicës, lëshimi i trenave ilegal që duan të futen në Kosovë, pavarësisht ligjeve të vendit, janë pasojë këtij zelli që ne konsiderojmë se në fund të fundit do të i bëjnë dëm më së shumti vetë Serbisë dhe qytetarëve të saj. Ne i kuptojmë vështirësitë e Serbisë për të ushliruar nga trashëgimia e së kaluarës, por fqinji ynë verior duhet ta kuptojë se nuk mund të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, duke pënguar fqinjet e tij që ta bëjnë një gjë të tillë. Ministri i Brendshëm Skënder Hyseni gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Punë të Brendshme dhe Siguri tha se operacioni policor për ndalimin e trenit të Serbisë ishte i koordinuar më herët dhe se nuk ishte veprim ad hoc ashtu siç ishte paraqitur. Duke e cilësuar si provokim të rënd trenin i cilët u shtunën unis nga Beogradi për në Mitrovicë të Veriut, Ministri i Punëve të Brendshme Skënder Hyseni para Komisionit të Punëve të Brendshme dhe Sigurisë para lajmëroi situatë tensionuar me Serbinë në muajt e ardhshëm. Duhet të vazhdojmë të jemi shumë të vëmendshëm në këtë periudhë, sepse janë 3-4 muaj para nesh, unë besoj shumë të ndjeshëm, shumë delikat. Që mund prodhojnë situatat të ndryshme. Dikush e ka për fushatë zëvore në Serbi, një tjetër ka motive tjera, Federata Ruse ka motive tjera, kemi një transfer për shtetin shtetit bashkuarat Amerikës se i dënë disa javë dhe risat konsolidohet. Dhe gjitha këto, të shti mos të bahë mund super analist këtu, po gjitha këto mund tjenë faktor që ne edhe duhet t'jem faktorë që ne duhet në bajnë t'jemi tre fesh më të kujdeshëm se që jemi në një ambient dhe situatë normale. Ministru Hyseni tha se me Serbinë ose luftohet ose bëhet dialog pasi si pas ti nuk ka opcion të tretë. Status quo-ja prodhon stagnim. Stagnimi prodhon frustrime. Dhe kur ka frustrime, konflikti është i pa evitush. Nuk guxon të ketë status quo në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Dialogu duhet vazhdoj, pajtohem plotësisht dhe po e them me zor shumë të nalë që duhet të reformatizohet rëndësisht. Duhet të përshtatet rrethanave të reja. Antari këtij komisioni parlamentar nga Lëvizja Vetëvendosje Recep Selimi tha se për krah çdo veprim të policisë në mbrojtje të sovranitetit të vendit, por kërkoi nga ministri Hyseni që të informojë se a ka leje dhe licencë një tren tjetër që çarkullon nga Kraljeva në Mitrovicën e Veriut. A është ai tren i licencuar apo nuk është i licencuar? Për shkak se ekziston një linje ose e përditshme, ose nuk e di mirë itineraren, ose ne janë dy ditë. Kryetari Komisionit Parlamentar të Punëve të Brendshme dhe Sigurisë Daut Haradinaj e përgëzoi ministrin Hyseni për veprimet në veri. Ministri ju përgëzoi për punën që e keni bë, juve dhe natyrisht forcat e policisë Kosovës, dhe njëjtën kohë në emën komisionit e konsideroj që do ta keni mbështetjen e plotë dhe të pa rezervë për të implementuar ligjet në Kosovë. Deputeti i Nismës Zafir Berisha ndërkash konsideron se ministri Skënder Hyseni nuk ka bërë asgjë më shumë se sa ka respektuar kushtetutën, kur dha urdhrin për ndalimin e trenit provokues që vente nga Beogradi. Ja që fatkesis kjo është e rapar, të bonën, sepse ndërhyrje të Serbisë ka tashe 18 vjetë pas luftës në atë pjesë. Antari Komisionit Parlamentar nga radhët e LDK-s Anton Çuni kërkoi nga Ministri Hyseni që të informoj se kush ka dhënë urdhër për ndaljen e trenit. Pasi që prezidenti Zotri Hashim Thaçi pretendon se drejt për drejt ka dhënë urdhër, s'paku si pas media, ndoshta dhe media nuk e kanë prezentuar ashtu si që duhet, por gjithë një duke ju referu medjave, a është e sakt që ka dhënë urdhër drejt për drejt? Nuk është vepruar ad hoc si që pretendohet paraqitet aty këtu, për kundrazi. Ka
pas takimet shumta me disë dikastereve kryesore të sigurisë në vend, kryeministri, zëvendës kryeministri, drejtori policisë, drejtori UKI-së, institucionet tjera, dhe këto kanë qenë vazhdueshme. Treni i Serbisë dhuratë e Rusisë të shtunën ishte nisur në drejtim të territorit të Republikës së Kosovës. Treni ishte mbushur me mbishkrime Kosova është Serbi. Pas arritjes së njësive speciale të policisë së Kosovës në veri, kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić dha urdhër që treni të kthehet mbrapsht në Serbi. Për provokimin e fundit të Serbisë ndaj Kosovës ka diskutuar sot edhe Komisioni për punë të jashtme i Shqipërisë. Komisioni i jashtëm parlamentare ka cilësuar akt provokativ nisjen e trenit serb drejt Mitrovicës pak ditë më parë. Në mbledhjen e parë të këtij komisioni për këtë vit, kryetari Arta Dade ka theksuar se Tirana zyrtare, së bashku me faktorin ndërkombëtar, duhet të mos lejojë kthimin pas të proceseve pozitive që kanë ndodhur në rajon e që rrezikohen nga incidente si ky i fundit mes Kosovës e Serbisë. Ngjarjet e fundit provokative në kufirin midis Serbisë dhe Kosovës, në Kosovën e Veriut, pa dyshim që janë akte të cilat do të vazhdojnë të mbajnë vëmendjen e komisionit, dhe pikërisht për këtë arsye kemi një seancë të posaçme, dhe ne mbetemi të angazhuar për të dhënë kontributin ton në mënyrë që së bashku me aktorët euroatlantik dhe ata që na mbështesin për integrimin e Ballkanit perëndimor, të vazhdojmë në mënyrë që të mos lejojmë kthimin pas të gjitha proceseve progresiste dhe pozitive në rajonin tonë. Incidenti me trenin serb solli reagimin e të gjithë klasës politike shqiptare, nga kryeministri Edi Rama e deri tek lideri i opozitës Basha, të cilët dënuan sjelljen e Beogradit zyrtar. Pason një përmbledhje informacione shkurt. Qasja destruktive e Serbisë dhe sjellja e saj armiqësore ndaj Kosovës u diskutua edhe në selinë e OKB-s në New York. Ndjekim një material të korrespondentit të RTV-21 në SBA, Halil Mula. After last week's arrest and release of former prime minister of Kosovo Ramush Haradinaj. Zoti Farhan Hak, pas arrestimit të ish-kryeministit të Kosovës Ramush Haradinaj javën e kaluar, bazuar në fletarrestet e Serbisë përmes Interpolit, pastaj kushtëzimin dhe kërcënimin e Serbisë ndaj Francës për ekstradimin e tij. Ditë më parë Serbia bëri edhe një incident duke dërguar të ashtuquajturin trenin rus për Kosovë me mbishkrime provokative nacionaliste. Kosova është Serbi në 21 gjuhë. Në çka Kosova u përgjigj duke dërguar forcat policore në kufi për të ndalur, ndërsa presidenti serb Nikolić kërcënoi me dërgimin e ushtrisë serbe në Kosovë. Fatmirësisht çdo gjë përfundoi pa incidente, por shqetësimet, tensionet dhe shija e hidhur mbeti. Çka mund të bën sekretari i përgjithshëm lidhur me ketë dhe cili është qëndrimi i tij? Sepse aksionet dhe veprimet e tilla jo që nuk e ndihmojnë pajtimin, por në përkembin dhe minojnë dialogun Kosovë-Serbi të lehtësuar nga bashkësia evropiane dhe të mbështetur nga Kombet e Bashkuara. Në përgjigjen e tij radiotelevizionit 21, zëdhënësi sekretarit të përgjithshëm e dënoi incidentin e fjalë dhe apeloi për konstruktivitet dhe gjakëtoftësi nga të dyja palët. Organizata e Kombeve të Bashkuara mbështet fuqishëm dialogun mes Prishtinës e Beogradit dhe vazhdon ta mbështesë. Njëherit Kombet e Bashkuara kundërshtojnë dhe dënojnë çdo veprim, qoftë ai edhe verbal, që minon këtë dialog. Ne duam të sigurohemi që palet do të vazhdojnë me dialogun dhe se nuk do të hjekin dorë nga ai, porositi zëdhënësi sekretarit e përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara Farhan Hak. Për Radio Televizionin 21 nga New Yorku, Halil Mula. Një çështje tjetër e nxehtë për Kosovën pritet të diskutohet sërish në javën e ardhshme. Qeveria ka planifikuar një takim për demarkacionin me Malin e Zi, ku do të diskutohet se si do të veprohet tutje me Komisionin Profesional për demarkacionin. Ndërkohë opozita i tha jo ftesës zyrtare të kryeministrit për dërgim të ekspertëve të saj në Komisionin për matjen e territorit. Opozita vazhdon të mos lëkundet nga qëndrimi i saj rreth demarkacionit me Malin e Zi. Refuzon edhe ftesën zyrtare të kryeministrit të Kosovës për të dërguar ekspertët e saj në komisionin që do të maste territorin e vendit.
Ne nuk do t'i përgjigjemi ftesës Isa Mustafës, këtë qëndrime kemi për të ditur qyshmoti, pra zgjidhja vetme për këtë qështje është përgjithësia për këtë marveshje dhe këthimin në pikën zero. Në qoftë se qeveria e Isa Mustafës, do me thonë, do t'a kthej këtë marveshje në pikën zero, atër natyrisht që do t'jetë një çështje e cila do duhet të diskutohej. Edhe në dy subjektet e tjera opozitare, AAK dhe Nisma për Kosovën, thonë se nuk e përfillin dot ftesën e kryeministrit për këtë komision, pa u kthyer marrëveshja për demarkacionin në pikën 0. Kërkosh të matësh territorin e Republikës Kosovës pa i ditë pikat e kufive, është e pa logjikshme dhe ne si Aleancë për Armërinë e Kosovës jemi kundër këtij komisioni, po ne kemi kërkesë zyrtare që delegojmë antarët tanë, por ne jemi të mendimit që kjo është një lojë e qeverisë dhe nuk do ta bëjmë dot. Nisma për Kosovën e ka një pyetje në këtë rast për zotin Mustafa, nga do të fillojë matja e territorit, duke e ditur që ne nuk e kemi vijën kufitare të përcaktuar as me Shqipërinë, as me Serbinë, këtë rast as me Malin e Zi. Prandaj ne mendojmë që iniciativa e zotit Mustafa në këtë rast është sa për të fituar kohë ose sa për të manipulu me qytetarët për marrëveshjen të cilën këta e kanë nënshkruar. Por pavarësisht se në ftesën e kryeministrit thuhet se opozita do duhej që më së largu më 12 të këtij muaji t'i dërgonte ekspertët e saj, zyrtarët e qeverisë thonë se e njëjta ka kohë ende të shqyrtojë këtë kërkesë, duke shpresuar ende për një përgjigje pozitive. Oferta e re, është mundësi e re për të ftuar gjithë faktorët relevant që dërgojnë ekspertët e tyre dhe të marrin shqyrtim në aspektin profesional, ta bëjnë edhe matje në territorit të Kosovës. Ky është qëllimi kryeministrit Mustafa i qeverisë Kosovës. Ne duhet besojmë se ka kohë ende, mund merren shqyrtim, prap mundësia që është ofruar dhe të dërgojnë ekspertët. Qeveria shumë shpejt, mbas edhe javën që vjen, do të mbajë një takim në cilin besojnë se do të jetë edhe opozita për të marrë vendim se si do të veprohet tutje me Komisionin Profesional për Demarkacionin. Në javën e ardhshme ky takim do të nxjerrë përfundime se si do të procedohet tutje. Gjithmonë, duke dhënë vetës drejt ju them gjithve, pra edhe atyre që mund të kenë refuzuar kërkesën deri tani, që të marrin edhe një shqyrtim këtë mundësi të re dhe të ofrohen dhe të ulemi bashkë dhe të amasim territorin e Kosovës dhe të shohim sa territor kemi. Në këtë komision të propozuar nga kreu i ekzekutivit Isa Mustafa është parapar të marrin pjesë ekspert nga pozita dhe opozita, ekspert të propozuar nga kuvendet komunale, vëzhgues ndërkombëtar e tjera. Tani disa lajme shkurt, presidenti Hashim Thaçi dhe komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës Raman Rama biseduan për ngritjen e kapaciteteve të FSK-s për garantimin e sigurisë së të gjithë qytetarëve. General Lejtnant Raman Rama tha se FSK-ja është trajnuar sipas standardeve më të larta të NATO-s dhe se është e gatshme të jetë ushtri e Kosovës. Ndërkaq presidenti Thaçi tha se FSK është forcë profesionale e standardeve të NATO-s e gatshme të përgjigjet të gjitha sfidave të sigurisë në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Gjykata e apelit riktheu në gjykim rastin Tolaj Bukoshi. Kjo gjykatë miratoi pjesërisht ankesën e prokurorisë speciale në lëndën e Ilir Tolajt, Bujar Bukoshit, Arbenit Apajazitit, Hajrullah Fejzës, Ismet Hysenit, Zenel Kuçit dhe Bekim Fushës. Gjykata e apelit kumtoi se akt gjykimi i gjykatës themelore në Prishtinë i 19 korriku 2013 lidhur me disa pika të akuzës është anulluar dhe është kthyer për i gjykim, kurse sa i përket pikave të tjera të akuzës është vërtetuar. Në shkallën e parë, Ilir Tolaj ishte shpallur fajtor, ndërsa Bujar Bukoshi ishte liruar nga akuzat. Fondi i kursimeve pensionale të Kosovës e përmbylli vitin 2016 me rezultat pozitiv, me kthim bruto nga investimet për 65 milion euro. Ndërsa në tërësi, kthimi bruto nga investimet e këtij fondi prej vitit 2003 deri më 2016 ka arritur në rreth 316 milion euro, ndërsa çmimi i aksionit për të njëjtën periudhë është ngritur rreth 39%. Në vitin 2016 çmimi i aksionit është ngritur për 4.4%.
Ministri i Financave Abdullah Hoti dhe ambasadori i Suedis në Kosovë Henrik Nilsson demonstruan përdorimin e sistemit elektronik e fatura përmes të cilit qytetarët mund të kryejnë pagesat e tatimit në pronë si dhe kategorizimin e tokës së tyre. Ministri i Financave Abdullah Hoti bërë të ditur se realizimi i këtij projekti është mundësuar me mbështetjen financiare të qeverisë suedeze në lartësi prej 5 milion euro. Ai shtoi se me këtë bashkëpunim me qeverinë suedeze është arritur mjaft në fuqizimin e komunave. Përmes këtij projekti ne kemi marrë një mbështetje rreth 5 milion euro nga qeveria suedeze përmes SIDA-s, ndërkësi si Ministri i Financave kemi kontribuar me 350.000 euro. Është ndër projektet më të rëndësishme që ka Ministria e Financave dhe jemi shumë mirënjohës për këtë mbështetje për shkak se përmes këtij projekti po krijohen komuna të forta, po ndihmohet shumë në rritjen e inkasimit të tatimit në pronë në komuna si një nga burimet më të rëndësishme të tyrave të komunave. Ndërsa ambasadori i Suedis Henrik Nilsson tha se ky është një ndër projektet më të rëndësishme mes Suedisë dhe Kosovës. Ai tregoi se ky bashkëpunim mes dy shteteve do të vazhdojë deri në vitin 2020, si dhe cilësojë si bashkëpunim mes të cilit do të forcohen lidhjet mes Kosovës dhe Suedisë. This is a very important project and I'm happy to hear. Ky është një projekt shumë i rëndësishëm dhe jam i lumtur të dëgjoj për rezultatet e arritura deri tani. Qeveria jonë, qeveria suedeze, ka një marrëveshje me qeverinë e Kosovës për bashkëpunim nga viti 2014 deri në vitin 2020 dhe këtë projekt e shohim si njërin ndër projektet më të rëndësishme që kemi në Kosovë. Është shumë e qëndrueshme. Është për përmirësimin e kushteve të jetesës për qytetarët në Kosovë dhe të forcojmë lidhjet tona. Ky është qëllimi i kësaj pune dhe ka shumë rezultate të mira që vijnë me këtë punë dhe ne shpresojmë të vazhdojmë bashkëpunimin me Kosovën edhe në vitet në vijim. Me këtë rast, Ministri Hoti bëri të ditur se janë futur më se 2 milion parcele në sistemin e tatimit në pronë, janë afro 500.000 fatura që janë shtypur në të gjitha komunat dhe janë shpërndar tek qytetarët, si dhe përmes së këtij sistemi është arritur edhe kategorizimi i tokave, andaj edhe janë krijuar 1600 zona të vlerësimit në të gjitha komunat. Ai për nesër në Tiranë paralajmëroi nënshkrimin e një memorandumi mes Ministrive të Financave të dyja vendeve për bartjen e përvojave në këtë fushë tek qeveria e Shqipërisë. Administrata tatimore e Kosovës shënoi 17 vjetorin e themelimit. U tha se ky institucion ka arritur të eliminojë evazionin fiskal dhe të krijojë kushte të barabarta në treg. Lufta ndaj ekonomisë jo formale mbetet prioritet i administratës statimore të Kosovës, tha drejtori i kësaj administrate Saki Pimeri, në 17 vjetorin e themelimit të saj. Rezultatet në mbledhjen e tyrave janë të vazhdueshme. Për këto 17 vjet, në administratën statimore janë mbledhur 4.6 miliard euro tyra, nga cilat 3.4 miliard euro janë të tatime, ndërsa 1.2 miliard janë të kontributeve pensionale. Kryeministri Isa Mustafa, duke vlerësuar se administrata tatimore është një prej institucioneve më të rëndësishme në Kosovë, tha se ka rritje të hyrave për çdo vit. Vlerësoi luftimin e evazionit fiskal në veri të Mitrovicës nga punonjësit e administratës tatimore. Kemi evidentuar edhe sukseset vazhdueshme të kësaj administrate në rritjen e hyrave çdo vit veç e veç. Dhe ne po ashtu kemi evidencën që në vitin e kaluar kemi pas 16% hyra më të larta, targetuara se sa që kemi pas në vitin 2015. Edhe kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, vlerësoi lart punën e administratës statimore. Prandaj dua të besoj që administrata statimore po rritet me shtetin, po forcohet me shtetin dhe kontributi i saj në të ardhmen do të jetë vërtet multidimensional. Është kriju një percepcion pozitiv dhe meritë më të madhe në këtë drejtim e ka një dialog konstruktiv në vitin 2015-2016 me sektorit privat dhe publik. Administrata tatimore e Kosovës është themeluar në vitin 2000.
Qeveria Gjermane është njëri nga investitorët më të mdhej në Gjakov. Aktualisht, kjo qeveri po zbaton projektin më të madh në këtë komunë, tha kryetarja Mimoza Kusari Lila në kuadër të vizitës së ambasadores Gjermane Angelika Vjec në Gjakov. Kryetarja Gjakovës, Kusari Lila, vuri në pa projektin 16 milionës që ka të bëj me impiantin e ujrave të Zeza, atë të punësimit, investimet në buqësisi dhe Akademin Verore ESMA. Më vjen të rikujtoj se qeveria Gjermanisë mbështet projektet e mëdha kapitale në komunën tonë. Është projekti i trajtimit ujrave të Zeza, projekt ky në vlerën prej 13.6 milion euro, shumica financim për mes Bankës Gjermane për zhvillim edhe qeverisë zvicrane. Gjithashtu, ne jemi përfitues të projektit për punësimin e trive për mes Gizit, si komun pilot bashkë me dy komunat tjera në Kosovë. Ambasada Gjermane gjithashtu kam bështet Akademin Muzikore Evropiane ESMA për vitin e kaluar në Gjakov dhe do të mbështet edhe këtë vit. Do të kemi një angazhim dhe një prezencë cilën ne me të vërtet shumë e vlerësojmë dhe besoj që jo vetëm ne si administratë, po gjithë në komunën e Gjakovës duhet ta dinë dhe ta vlerësojnë i njëjtë. Ambasadorja e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Vjec, premtoi mbështetjen e qeverisë së saj për komunën e Gjakovës. Ambasada Gjermane ka një bashkëpunim më të theksuar me qeverinë qendrore, por natyrisht që nevoja është këtë bashkëpunim edhe me nivelet lokale. Ne jemi të lumtur që në Gjakovë ka një qeverisje transparente. Gjakova është një shembull i mirë. Ambasada Gjermane dhe shteti Gjerman në përgjithësi ka qenë bashkëpunues në realizimin e projekteve që sjellin zhvillim në këtë komunë që të përmirësohet mirëqenia e njerëzve, sepse për ne kjo ka shumë rëndësi. Keni një qytet të bukur dhe ne vim me shumë knaci këtu pasi që dhe bashkëpunim me kryetaren dhe qeverisjen komunale në Gjakovë është mjaft i mirë, i cili do të vazhdoj edhe në të ardhmen me projektet të tjera dhe ato që ende janë zbatime sipër. Ambasadorja Gjermane në Kosovë, Angelika Vjec, gjatë takimit me kryetaren e Gjakovës është interesuar edhe rreth zonës industriale në këtë rajon. Në Akademin për kujtimore në 15 vjetorin e vrasjes së deputetit të LDK-s Smail Hajdaraj, u kërkua që të zbardhët vrasja e ti, e cila u vlerësua si vrasje politike, kurse familia e ti zgjodhi heshtjen si zhgënjem në drejtësi. Edhe 15 vjet pas vrasjes së deputetit të LDK-s Smail Hajdaraj, nuk u gjet fajtori për vrasjen e tij. Djali Smail Hajdarajt, Blerim Hajdaraj, tha se janë të zhgënjur që ende nuk u ndriçua kjo vrasje. Meqense vazhdimisht që 15 vite kemi kërkuar drejtësi dhe si çdo shtet janë thirrje të kota. Fjala sidomos është për vrasjet politike, ato të cilat e patën fatin e njëjtë me të prindin tonë. Kësaj rrodhe, në zhgënim të plot për drejtësinë, nuk do të flas dhe nuk do të komentoj. U kërkua ndriçimi i vrasjes së Smail Hajdarajt dhe i të gjithë vrasjeve të tjera politike në periudhën e pas luftës. Të ftohtit gjithmonë e përballuam se kullat kala i kishim folesh qiponjesh. Por, vrasjat e tradhit pas shpine, na eftojnë shpirtin e na ngrin gjakun. Andaj, edhe një herë, si qindra herë të tjera, kërkojmë përpjekje shtetërore që kriminelet të ulen para drejtësis dhe të lakuriqohen para popullit. Vrasja e Smail Hajdarajt ishte vrasje sadinake, aq edhe mizore, vlersoi ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Haki Demolli. Sot jemi në një ditë të muajit janar, muaj ky i mbushur për plot me manifestime dhe për kujtime, qoftë lidhur me ngjarjet e lavdishme kombëtare, ashtu edhe lidhur me rënjen e figurave patriotike të kombit shqiptar. Në një ditë të ftohtë të janarit, më sakt, në 17 janar të vitit 2002, u krye vrasja sadinake, aq edhe mizore, e veprimtarit të palodhur të çështjes kombëtare dhe të komandantit të UÇK-s Smail Hajdaraj.
Smail Hajdaraj u vra në një atentat më 17 janar të vitit 2002 në Pej. Ndërsa në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë u mbajt mbledhje komemorative për doktoreshën Mihrie Sfahia Rukiqi, e cila vdiq pas një sëmundje të shkurtër. Doktoresha Rukiqi ishte njëra prej ligjërueseve më të dalluara në Fakultetin e Mjekësisë. Me një minut heshtje, filloi mbledhja komemorative për të ndjerën doktoreshën Mihrie Sfahia Rukiqi. Në periudhat më të rënda, kur edhe sistemi shëndetësisë në Kosovë u godet pamëshirshëm nga pushteti i kohës, ajo nuk u ndal asnjëherë së kryeri me nder dhe përkushtim detyrën e saj prej mjekje e humanistie të madhe. Në kohën e luftës, ajo gjithashtu tregoi përkushtim të saj të madh për të ndihmuar edhe në zonat e luftës, për të dalë në ndihmë edhe luftëtarëve, edhe qytetarëve që kishin nevojë për dorën e saj të ndihmës. U vlerësua se Mihrie Sfahia Rukiqi ishte mjeke e palodhshme, e përkushtuar dhe e dashur për pacientët. Ajo ishte pranimeje jo vetëm bashkëshortë të përdhëshok, që nuk mund nda edhe një ditët më të vështira, që nuk kanë qenë pakta në rukëtimin tim, nga përndjekjet e regjimit serboslav. Ajo që ndrej stoike, asnjëherë pa u dorëzuar dhe pa u lodhur. Po ishte edhe një mjeke e përkushtuar, e dashur për pacient, e dashur për gjithë. Varrimi i Mihrie Sfahis Rukiqi bëhet nesër në orën 14 në varrezat e qytetit në Prishtinë. Për të tretën herë me radhë u hap ekspozita me fotografi krimet e luftës në komunën e Gjakovës 1998-99, ku janë ekspozuar fotografi të viktimave të krimit, pamjet janë të rënda. Imazhet të fëmijëve të vrarë, të qytetarëve të masakruar, por edhe të kriminaleve që dukeshin të lumtur, u prezentuan për të tretën herë me radhë në një ekspozitë që u rihap në qytetin e Gjakovës. Ishte pikërisht realiteti politik i këtyre ditëve në Kosovë, arsyeja kryesore që e nxiti shkëndije Hodën, ish ushtare UÇK-s që të rishfaqte këto imazhe të meri, të cilat ajo pohon se veç kemi filluar t'i harrojmë. Situatat e fundit që përfshin Kosovë, arrestimi Ramush Haradinajt, pastaj ardhja e kriminalëve serb në petkun e pelegrinëve në komunën e Gjakovës, muri dhe treni nxiti për një moment që unë të hap ekspozitën në mënyrë që ta sensibilizojmë opinionin ndërkombëtar se këtu ka pas diçka. Do thotë është qyteti i vetëm që ka pas masakra më të mëdha në Kosovë, në mënyrë që edhe ata të fillojnë një farë forme të jetojnë tani. Në fakt është harruar gjithçka. Nuk është dom t'i rikujtojmë, po jo t'i rikujtojmë me dhembje të madhe sepse mjaft ka dhembje këtu, por në mënyrë që t'i kujtojmë në atë formë, mos ta dëmtojmë atë dhëmbje. Ekspozita në fjalë fillon me foton e një fëmije të vrarë, për të vazhduar me imazhe të pothuajse çdo fshati të Gjakovës, që ka jetuar tmerrin e vitit 1998-1999. Në këtë ekspozit, e ndarë në 4 pjesë, hapsire konsiderueshme i është dhënë edhe dobimit dhe burgimit të shqiptarve, janë këto pamje të cilat prekin shpirtin e të gjitha tyre, që dikur kanë qenë pjesë e terrorit serb. Këto foto të bëjnë të kuptosh se sa i ulët dhe sa mizor mund të jetë një qenje njerëzore, të cilit i është dhënë fuqia të bëjë çfarë të dojë. Të gjitha këto ftyra që po shihni, sot jetojnë të lirë, larg Gjakovës të cilën e përqakën dikur. Së paku kështu, thot koleksionuesja e këtyre fotove, shkëndije Hoda. Nga Interpolin ndjek, kemi fotografit më poshtë ku du t'i shini, po problemi është që asë njëni nuk është arrestu dhe vita. Asë njëni? Flasim për komunës Gjakovës. E përfaqësues të Institutit për Hulumtimin e Krimeve të Luftës, deklarojnë se këto fakte pritet të publikohen në formë të një monografie. Ka ende fotografi, ka materiale të shumta që kanë bërë me krimet në komunën e Gjakovës, kështu që ne planifikojmë të kemi edhe një material tjetër në formë të publikimit, në cilën do të paraqiten fotografi dhe dhëna me shpjegime të sqaruese mbi ndodhitë që kanë ndodhur.
Edhe drejtuesit komunal të Gjakovës deklaruan të gatshëm për financim, kur është fjala e votimit të një monografie në të cilën do të paraqiteshin të dhëna të këtij lloji. Jemi të gatshëm për bashkëpunim, çfarë do që kanë ndonjë ide që të bëhet edhe një monografi, një libër, një të përkthehet edhe në gjuhë tuaja që ta shohin sa më shumë se çka ka ndodhur me të vërtet ato vite nga regjimi serb. Ndonë se e hapur për të tretën herë, kjo ekspozit vazhdon të tërhesh një numër të madh të vizitorve, të cilët thonë që populli ynë shpejt e ka harruar këtë kohë. Këto janë fotot meri, pe këtë ne kemi kujtime shumë të këqija. Unë e kom valzën të ramë. Dhe mendoni që të duhej që këto fato të ekspozoheshin çdo kohë në botë, jo vetëm këtu? Duhen të ekspozohen këto. Sa më shumë që t'i kujtojmë ato, mos t'i harrojmë se shpejt e kanë harruar. Në harru për në duke se shpetje në harru këto. Duke marrë parasysh rrethanat politike, kur jo vetëm nga Evropa, por edhe nga vetë qeveritarët tonë në mënyrë për përgdhelet, Serbia është mirë që të arrikujtojmë këto skena të mere. Ka filluar të zbet, por po ishim një provokacionet e Serbe, pra, du më thonë mund të ndodhë gjithë shka. Në duhet jemi syqerë dhe vigilent, sepse këtyre nuk ju besohet, syzijet besë. Ekspozita në fjalë pritet që në muajin maj të prezentohet edhe në Tiranë. Pas arrestimit në Stamboll, Masharipov pranon fajin. Putin as nuk e njoh e as nuk po e mbroj Trumpin. Panik në Poloni. Kosova-Greqia 0-1, humbja e dytë e përfaqësuese së Kosovës U16 në futboll. Përfaqësuesja e Kosovës nën moshën 16 vjeç ka zhvilluar sot edhe ndeshjen e saj të dytë në kuadër të grupit B në turneun Agen Cup që po zhvillohet në Turqi. Në ndeshjen e dytë të këtij grupi Kosova u përball me Greqinë, nga e cila u mposht me rezultat 1-0 me një gol të shënuar nga penalltia. Për dallim nga ndeshja e djeshme ndaj Turqisë në ballafaqim me Greqinë, Kosova tregoi lojë dukshëm mjaft cilësore, por një gol nga penalltia që ishte përcaktues për fituesin. Kosova ndeshjen e saj të radhës do ta zhvillojë të ajtën përballë Slovakisë. Me motin e përfundoj magazinën informative 21 Live News, mirëmbëjtje.